Maqedonia ka qenë dhe do të mbetit, zbardhet platforma e tiranës nëmër 2, darka e tiranës, getojzim i ri politikë si pas boshtit etnik, letjet me fat viti ri shqiptar, darka e tiranës me mëlmesa maqedonase, janë disa nga titujt e medieve maqedonase në Macedonin e Veriut, të cilët kanë njoftuar apo kanë komentuar dhe analizuar takimin e kryeministrit shqiptar Edi Rama me liderët e partive politike të Shqiptarëve në Macedonin e Veriut, Platforma e Tirana su shëndrua në kërsnim Tiranë nga Ahmeti që meriton përgjike adekuate. Kështu shkruan në edicionin elektronik Gazeta Macedonase Nova Makedonia duke komentuar deklaratën e liderit e bëdëjisë Ali Ahmeti se pa shqiptar nuk ka Macedoni. Kjo gazet shkruan se mesajë kërsnurë si Ahmetin nga Tirana ka hapur dilemën e lojalitetit, angazhimit dhe mbroqin interesave të vendit të vet Ahmetit, por edhe njërzë beret ti që si kësaj gazete nga Tirana nuk u dëgjuan mesajë lojaliteti. Gabimin kyç në këtë takim Rama e bëri me prezencën e ministres për Evropë dhe Punë të Jashtme Olta Gjaçka, që ngjarje si dha karakter gjithë shqiptare jo takim të liderëve. Edhe pa këtë nuk ka arsyetime për këtë pafytyrsi në Tiranë, por prezenca e ministres zbuloi planet e Ramës, pas kësaj nuk duhet pritur asnjë lojalitet nga elitat politike shqiptare ndaj shtetit Maqedonas. Tot për Nova Makedonia ish ambasadori i në Tiranë Risto Nikovski. Ajo që mësë shumë të i shqetson analistin politik Petar Arsovskin është parashenja etnik e eksajnisme, që si pas ti pa dëshimë së është nëzitur nga BDI-a me moton ne dhe vetëm ne jemi shqiptarët. Mbetet ndjenja e pakëndshme kur nevoja e legjitime për dialogu mbi partiak, patjetër të ndodh jashtë vendit. Kriza e gjatë sistematike politike, tensionet e larta në politik, por edhe mungesa e kornizës inkluzive, fatkeqësisht bën që opsioni i vetëm të jetë që bisedimet për të ardhmen e Maqedonisë të zhvillohen jashtë Maqedonisë. Thot Paldo Shevele në gjuhën Maqedonase, analisti politik Petar Arsovski. Për kunder, para lajmrimeve spektakulare se kryeministri Rama i ka thirë në Tiran lideret e partive shqiptare për të përgatitur platformën e re të shqiptarëve si version të përparuar për federalizimin e Maqedonisë, kjo nuk ndodhi, shkruan në Slobodan Pechat analisti Sergjan Ivanović. Ahengu ishte i mërzitëshëm, nuk pati harta të Shqipërisë së madhe, shoqëri folklorike, valzuese të zhveshura, të shtëna kalashi, rakje në autobus, do të thot asgjë, ose asgjë nga jo që mësuar të shumë në për ahengjet e partive, lideret e të cilëve ishin të martën në Tiran. Thot Ivanoviç duke shtuar se mënyra e këti dhe komunikimit të politikan me Shqiptar nga të dyja vendet interpretohet si përzirje flagrante në punët e brendshme të Macedonisë. Ndoj që vele në gjuën, Macedoni shkruan se disa media në Shqipëri e kanë potensuar si të rënsishëm tajmingun e takimit në kontekst të pohimeve të paradokoshme të disa mediave për tentativat për defaktorizimin e BDI-s, respektivisht për minimin e pozitave të Dimitar Kovacevskit, nga ana e pararësit të ti, madje në aleans me vëmërod të pëmënen, diçka që u përgën nga veta i. Në kontekst të njëjt është vën edhe motivimi për kërkesat e grupit të zjarit të BDI-s. Si pas kësaj, partit në poshtet në këtë moment kanë shumë më të propunë se sa sfidat e krimit të frontit pro-evropian dhe të sigurojnë shumis për ndryshimet kushtetuese, për shkak se filmisht duhet të sigurojnë unitet brenda partijak, që për momentin preket nga spekulimet dhe fraksionet jo formale.